Kërëm ka në vogël, unë jam marë, më i me thonë, me shumë sporte, me balet, me nata edhe dhe shumë tjera. Edhe kam qenë balet dhe, okej, okay, shumë interesant mu ka dukë sport, po ta e në tukë qyre dhe video në internet, mu ka dukë gjimnastika që është e ngjashme, por adin pak ma ndryshe, pak ma interesant, nashta me bë pak salto, adin shumë marë këtuse. Edhe pra ndaj, këmë thonë babit, i këmë thonë, po du me shku në gjimnastik. Edhe ma ka bo, ki, okay, hajde pra për lypëm një klub apëden, edhe klubi por që në ka dolë, ka qenë klubi gjimnastikës Elita, me trajner pro shkumbin Maqastina dhe Abeliona Brigun. Edhe, okej, okay, vendosëm, i kemi thirë edhe thanë, po e hapim klubin shtator, në regull, edhe qatë dit ka qenë edhe dita e por, edhe sportiste e por, po ashtu ati klubit, ku pas taj kom vazhdu edhe u kon sport shumë mirë. Pri ditës por më ka pëlqy, edhe si kom shku në shpe mas gjdo dit ushtrime që kom pas, ju ka zesha gjdo ushtrim që e kom su, edhe ta nek pe aty shtetve që ka shku të edoshme ma shumë. Edhe.